Deputetja Socialiste e Shkodrës Mimoza Hafizi është e para që mbështet publikisht kërkesën e Ben Blushit për zhvilluar zgjedhje për kryetarin e Partisë Socialiste. Hafizi gjykon se duhet respektuar statuti i partisë, i cili sanksionon se zgjedhjet për kryetar bëhen çdo 4 vjet, e vetë ajo do të vazhdojë përpjekjet për këtë në forumet e partisë. Diskutimi vazhdueshëm me gjithë kolegët, edhe kërkesën që në rendin e ditës së kongresit të ardhshëm, të kongresit të marsit, të futet edhe neni i zgjedhjeve të kryetarit të partisë. Dhe mandati i Edi Ramës në kryet Partisë Socialiste nuk është i vetmi që është në shkelje të statutit. Sipas Hafizit, e njëjta situatë ndodhet edhe në Partinë Socialiste të Shkodrës. Atje nuk ka zgjedhje për kryetar partie, nuk ka pas asnjëherë që prej vitit 2007 nuk ka pas zgjedhje për kryetar partie të siç ishte organizimi atëheri kryetari i partisë rrethit qytetit dhe drejtimi i partisë në Shkodrë është bërë në mënyrë të komanduar, është bërë sipas orekseve të deputetëve të ndryshëm. Kush i emëronte kryetarin po, e partisë në Shkodrë? Po, i emëronte kryetari i partisë socialiste, ndërkohë që duheshin për zgjedhjet. Pas mbështetjes së Hafizit, Ben Blushi shpreson që zërat proti do të shtohen, edhe pse nuk e ka harruar që katër deputetët që e mbështetën ato në vitin 2009 nuk janë më sot në grupin socialist. Do ishte fatale sigur ata që mbështesin mua në këtë projekt të penalizohen. Çka është vërtet që ka ndodhur? Edhe ka ndodhur për një arsye. Edi Rama penalizoi gjithë ata njerëz që u grumbulluan kundër tij në vitin 2009. Të gjithë i ka hequr nga partia. Po nuk është çështja se i ka hequr njerëzit që dolën për një projekt alternativ në vitin 2009. Çështja pyetja është me kë i ka zvendosur? Me kë ka zvendosur ata që hoqi nga listat? Me bandit? Është vërtet, i ka zvendosur me bandit, me njerëz që vinin në parlament me pistolet. Por Blushi duket i vendosur që në 19 mars të shpalos programin e tij për një parti të majtë më moderne. Sigurisht gjithë ata që e pengojnë, Edi Rama i pari, këtë kanë frikë. Pra çështja nuk është në parim, që nuk ka zgjedhje sepse kjo nuk parashikohet. Kanë frikë sepse në qoftë se Partia Socialiste voton për një projekt tjetër, sigurisht mundësia e të gjithë këtyre që po koncesionojnë ekonominë kombëtare, po grabisin, ka deputet PS-s që janë duke grabitur për shkak statusi që i jep një fatyrë Edi Rama, grabisin territore, zona, toka, fuqi, influencë, biznese. Këta njerëz nuk do e kenë më këtë mundësi, në qoftë se Partia Socialiste vendos votojnë ndryshe. Dhe ky është thelbi. Nuk lejohet kjo garë, sepse duan që të vazhdojnë të qeverisë siç ka ndodhur në ato 3 vitet e fundit. Qeverisë e cila vetëm e majt nuk është, vetëm e ndershme nuk është. Por gjatë ditëve të fundit, kundërshtarët e projektit Blushi kanë qenë më të fortë e më të shumtë në Partinë Socialiste, duke nisur nga figurat e kabinetit qeveritar e deri tek drejtuesit e grupit parlamentar.